Zoti Mustafa, përshëndetje. Përshëndetje. Si po i shikoni këto zgjedhje? Po, kjo zgjedhje është shumë interesant. Ne jemi futur në sfidë që është e papërvuar në historinë të Amerikës. Si që dini këtu, janë 50 shtete në Amerikë. Paka shumë 23 ose 24 dihet paka shumë kushto fitoj. Tani Florida, Michigan, Ohio, Pennsylvania, janë shtete shumë kyçe, edhe shqiptarët kanë mundësi të luajnë një rol shumë të rëndësishëm të shtetit sepse diferenca është shumë e vogël. Ka edhe një ndarje mes shqiptarëve Donald Trump apo Joe Biden? Ka për dy arsye. Para është që tani shqiptarët është rritur numri shumë i madh shqiptarë që jetojnë këtu edhe mund të votojnë. Edhe nga këto shtetet që i përmenda më përpara, janë shifat kaq të vogla që çdo grup etnike mund të luajë një rol kyç. Unë mund ta kujtoj që në zgjedhjen ku ka fituar George Bush i dyti nga Al Gore, që përfundimisht diferenca ishte shteti Floridas dhe aty paka shumë gjithë zgjedhjet në Amerikë u fituar më pak se vetë një vota. Prandaj, shqiptarët janë pak më dam, sepse grupi Donald Trump ka qenë shumë agresiv në këtë kohë sa më përpara. Kush është zgjedhja më e mirë për shqiptarët, jo të Amerikës në këtë rast, po them për Kosovën, e cila është edhe çështja më në diskutim, pasi ka diçka të madhe për të mbyllur, siç është bisedimet me Serbinë. Tani, për fat mirë, qeshtë shqiptare në Amerikë kanë pas mbështetje nga partia demokratë edhe republikanët. Kurse puna është që partia demokratë, për shkak që lufta është shpallë në kohë këtyre, unë besoj që Joe Biden është shumë i njoftur me qeshtjen të shqiptarëve edhe e ka stafin ti ose njerëz afër ti që janë shumë më dim për qeshtjen shqiptarëve. Që të unë mendoj është të shumë në favor tonë që të fitojnë partia demokratike. U bë padashje Kosova pjesë e fushatës elektorale, apo është ajo vota e shqiptarve që vërtet kanë nevojë të dy kandidatët, pasi diferencat duken edhe të ngushta, si që thatë ju? Po kanë nevojë, sepse ne e pamë që ky zoti Grenell, pasi u takua me shqiptarët në Detroit, të nesër me të shkoj në shtetin e Wisconsin dhe u takua me serbet. Kështu që unë nuk jam aq i bindur që administrata e Donald Trump është aq i angazhuar me çështjet e shqiptarëve. Kurse me Joe Biden, ajo ka në Senat, ajo ka në shkuar rezultatin për me nis lufta nga NATO në Kosovë, edhe djali tina ka punuar në Kosovë për një vit, edhe ai e një çështjen e shqiptarëve pak a shumë. Edhe njerëzit afër tij na besojnë se kushdo të jetë sekretari i shtetit, ne kemi lidhje me të. Prandaj unë mendoj që kemi shumë më shumë njerëz në Partinë Demokratike që mund ta ndihmojnë jo vetëm shqiptarët e Amerikës, por edhe shqiptarët e Ballkanit. Zoti Mustafa, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Ju faleminderit shumë.